Si pas dosjes hetimore dhe dinamikës së zbardhur të ngjarjes, Giuliano Prela u gjeti ekzekutuar brenda makinës së tij në orën 3 të mëngjesit në aksin rrugor Shkodër-Lesh. Por ky nuk do të ishte orari i vërtet i krimit. Çka do të zbulohej më pas nga vëzhgimi i të gjithë kamerave të sigurisë autostradës Lezhë-Milot. Sipas dëshmisë së mikut të tij emigrant, që mbërritja të mëngjesit në aeroportin e Rimasit, Giulio kishte dalë për ta pritur, ashtu siç ata edhe kishin lënë më herët. Ata u takuan së bashku në aeroport në orën 12:10, pak pas mesnatë. Pasi lanë aeroportin, të dy u drejtuan për në Shkodër, për në banesën e mikut të tij. Ku edhe pse ky i fundit ju lut të qëndronte aty atë natë, Giulio vendosi të kthehej sërish në Tiranë, aty ku e priste e fejuara e tij. Po rrugës së kthimit në kryeqytet, në autostradën Lezhë-Tiranë, diçka duket se ndodhi. Por çfarë tha për mediat, miku i tij Pjetër Gavoçi, ai që e pa dhe e takoi fundit në të gjallë, Giuliano Prelën. Më pa të marrë motrën në telefon dhe i thash, a mundesh me mdalë për para? Më tha, nuk mundem Pjetër pas orës 10 natës, se është kjo koha e pandemisë, por do të vi Giulio të të marrë në Rinas. Unë i thash, Lene, mos e nxjerr djalin hiç, se po marr taksi dhe vi. Po ajo më tha mu se Giulio ka qef me taku. Ka marrë në orën 12:10 dhe kam shku të makina me ta. Prej të makina, më dha një çakmak se desha me ndesë cigare, e mla kujtim për ta njëtën. Ka shku, ka pagu biletën e parkingut. Kena nejt duke ba mua bet në makin. Na ka shku rruga si me ken të hyp në makin e me ull direkt. Si që të regoj më tej në rëfimin e ti, brenga më e madhe që do të shoqëroj mikun e policit të vrarë, është se përse nuk insistoj më shumë për të mbajtur atë natë në banesën e ti. Kena ardhë të shpia dhe u luta 4-5 herë që tri këndej, sepse dhe motra më pati thënë që mos të Elia të leviste natën. Nuk mund të me fjetë kundë më ka thënë. I thash motrës se nuk më dëgjoj me nejtë. Nuk më dha zote që të thojat në mërë të rrugës dhe të dinim ku ishte. Ka ardhë motra më gjesë dhe më ka thënë, hajtë se ka bërë aksident Giulio. Kam shku në Lezhë. Kur kena shku të spitali, thotë oficeri policisë, rofshi vetë. Pastaj më mori 5 metra mandi e më tha se nuk është çështje aksidenti, por e kam vrarë. Por çfarë ndodhi rrugës së kthimit? Dhe kush ishin personat që janë ndërprer në mes udhëtimit? Giuliano Prelës. A ishte ky një krim i momentit apo i paramenduar? Sipas dosjes hetimore të siguruar në Shënjestër, pasi la mikun e tij në fshatin Stajk të Shkodrës, Giuliano Prela në drejtimin e automjetit me targa AA438PV mori rrugën drejt Tiranës. Pasi la Shkodrën dhe hyri në autostradën Lezhë-Milot, pamjet e kamerave të sigurisë të subjekteve private filmuan makinën e efektivit të policisë në fshatin Gajush. Kur rrugës ai shkëmbehet me një automjet tjetër, në këtë moment vihet re një shkëmbim ndërsjellë të dritave të gjata midis dy makinave. Prokurori thotë se Giulio Prela e ktheu makinën në drejtim të Shkodrës dhe ndaloi në anë të rrugës, me sa duket për t'u sqaruar me drejtuesin e mjetit. Sapo ai ndalon pas makinës së tij, vjen një tjetër automjet. Sikur se rezulton nga kamerat e sigurisë, nga makina tjetër del një person i pa identifikuar, i cili mban në dorë një mjet ndriçues. Në pak sekonda, pa hezitim, ai qëllon me armë zjarri mbi Giuliano Prela. Sipas policisë në vendin e ngjarjes, grupi hetimor fiksoi 3 gëzhoja armë zjarri, model 54. Ndërkohë që momenti i kryerjes së krimit u shënua rreth orës 2 të mëngjesit. Nga aktet hetimore rezulton se më 15 dhjetor 2020, rreth orës 2 në rrugën interurbane Milot-Lezhë, në vendin e quajtur Gajush, është vrarë me armë zjarri Giuliano Prela, me detyrë punonjës i policisë së shtetit pranë repartit FNSH Shkodër. Viktima rreth orës 00:10 minuta ka shkuar në aeroportin e Rinasit Nën Tereza me mjetin me targa AA438PV për të pritur kushurrin e tij të quajtur Pjetër Gavoçi, i cili po vinte nga Anglia me banim në Stajk, Shkodër. Pasi janë takuar me kushurrin në aeroport, të dy janë nisur në drejtim të Shkodrës. Pasi e ka lënë kushurrin në fshatin Stajk, Shkodër, është kthyer për të shkuar në Tiranë. Por kush ishin personat që ekzekutuan Giuliano Prelën? Pas krimit të rënd, policia dhe grupi hetimor nisën gjuetin në ndjeket e personave që qëlluan dhe i efektivit të policisë. Ku fillimisht u krehën të gjitha kamerat e sigurisë në rrugën Lezhë-Milot, çka rezultoi edhe në identifikimin e tyre. Sipas dosjes hetimore nga kyrja filmike e kamerave të marra në karburantin NBT në Fushë-Milot, fillimisht në orën 1:58, në këtë pikë furnizimi,
është ndaluar për të furnizuar një automjet tip Opel me targa AA470BO. Nga ky automjet, po sipas pamjeve filmike, zbret një person mashkull, i veshur me rroba kamuflazhi, të ngjashme me ato ushtarake, i cili, pasi mbush një bidon me benzinë dhe vendos atë në bagazhin e mjetit, në orën 02:01 minuta, largohet nga karburanti në drejtim të urës së mandit. Sipas grupit hetimor dhe krehjes që ata i bën kamerave të sigurisë të marra nga një kompleks luksoz, pas orës së krimit 2:06 minuta, në superstrad nuk dallohet të lëviz asnjë automjet tjetër. Nga kamerat e marra pranë hidrovorit në fshatin Gryk Lumi, rezulton se në orën 02:18 minuta, në rrugë kalon një mjet tip Forestrad, i ngjashëm me të njëjtat karakteristika me automjetin që u furnizua me benzinë në karburantin NBT në fushë milot, me targa AA470BO. Sipas grupit hetimor, koha kur ky automjet u shfaq në karburantin NBT në fushë milot dhe u largua nga aty, 2:01 minuta, dhe automjetin e fiksuar në vendin ku u vra Giuliano Prela, si dhe automjetin e konstatuar në fshatin Gryk Lumi, përkon në mënyrë kronologjike dhe përputhet me distancat që ka përshkruar ky automjet. Por i kujt ishte ky automjet? Më njëherë pas konstatimit të këtij automjeti, grupi hetimor nisi punën për kërkimin e posëduesit të tij, që mund të çonte edhe tek autori që shkrehu armën ndaj punonjësit të policisë. Një sag më vete kërkimi, që do të çonte në fund një emër, që rezultonte të kishte lidhje të ngushta gjaku me një nga eksponentët më të rrezikshëm të krimit në vend. Nga ana jonë u verifikua targa e automjetit AA470BO në sistemin IGjoba, e cili rezultonte të ishte në pronësi të shtetasit Nazmi Xhia, i ditë lindjes 1986, banues në fshatin Cudi, Kruj. Më datë 7 dhjetor 2020, rreth orës 16, u shkua tek banesa e shtetësit Nazmi Xhia, i cili në lidhje me automjetin e tij tip Forestrad Opel me targa AA470BO, deklaroi se kishte lënë përpara rreth një muaji e gjysmë tek servisi Naim Muratit në qytetin e Krujës për ta shitur. Më tej ai shton se Naim Murati e ka shitur automjetin me targa AA470BO përkundrit shumës 60.000 lekë te një servis në qytetin e Laçit, shitje e cila është bërë pa kontratë blerje. Menjëherë pas këtij deklarimi, oficerët e policisë u drejtuan për në servisin e Naim Muratit, ku ishte lënë për të shitur automjeti i përdorur më pas në krim, nga ku do të rezultonte edhe blerësi i parë, por edhe që ky ja kishte shitur një person i tjetër. Më pas ne shkuam te servisi Naim Muratit në qytetin e Krujës, i cili në lidhje me automjetin me targa AA470BO deklaroi se ja kishte shitur Hysen Bajraktarit, i cili njihet me emrin Reli, përkundrit shumës 60.000 lekë. Pas kësaj shkuam edhe në servisin e Bajraktarit, i cili tha se mjetin ja kishte shitur përpara rreth një muaji gjysmë një miku të tij të quajtur Ylli Halili, i cili kishte ardhur me një person tjetër që nuk e njihte nga zona e Milotit. Nga verifikimet e kryera, rezultoi se shtetasi Ylli Halili kishte vdekur si pasojë COVID-19 përpara rreth një muaji. Por megjithse Hysen Bajraktari deklaroi para oficerëve të policisë se ja kishte shitur automjetin Ylli Halilit, që tashmë kishte ndërruar jetë, grupi hetimor bëri edhe një verifikim tjetër. Hetuesit kqyrën telefonin e Hysen Bajraktarit, nga ku rezultoi që edhe pse e kishte shitur makinën tek shtetasi i ndjer Ylli Halili, tre javë pasi kishte bërë këtë veprim, makina ishte kthyer sërish në servisin e tij, nga personi që do të dilte më pas, si një nga të dyshuarit e vrasjes së policit Giuliano Prela. Gjatë kshyrjes së telefonit celular të Hysen Bajraktarit në galerinë e fotove, u gjet një foto e mjetit Opel, e cila ishte bërë te servisi i tij në datën 9 nëntor 2020, pra rreth 3 javë pasi ai deklaronte se kishte shitur automjetin. I pyetur lidhur me këtë fakt, ai deklaroi se automjetin ja kishte dërguar te servisi një person i quajtur Çerri, me banim në Fushkuqe Kurbin, i cili u identifikua si Nikol Çerniku, për t'i vendosur në drejtim lehtë te pjesa e përparme e mjetit për gjuetë. Pas në gjarë, sigurisht kemi shku disa herë. Na kanë thanë, na kanë dhënë ato informacionet e mundshme si pas atyne. Në është i për ne u dukshin të pakta, por varet se si kanë regullet ato.
Ne, na kanë thanë që kemi bërë hetime, kemi bërë... kemi kalu ditë në i person kështu edhe në kërkim. Nuk e di që me folë për këta. Dhe gjithë shka kam e të ndorë në organet drejtësisë se në... A i s'ka pas dëshmitarë. Ka që një vetë më makinë. S'kem jetë si gjënë dorë në.